Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, veprimtarinë e tij politike e kishte nisur qysh gjatë studimeve dhe ishte gjithmonë në ballë të protestave të studentëve. Në fillimin e luftës së Kosovës në gusht të 1998-s, Albin Kurti kishte filluar punë në zyrën e përfaqësuesit të përgjithshëm politik të UÇK-s, Adem Demaçit, ku shërbeu si sekretar i zyrës. Gjatë asaj kohe ka qenë i angazhuar në gjetjen e zgjedhjes politike për krizën në Kosovë. Gjatë bombardimeve të NATO-s ai qëndroi në Prishtinë deri më 27 prill 1999, kur policia serbe e arrestoi. Më 10 qershor, me tërheqjen e forcave serbe në Serbi, ai së bashku me të burgosurit e tjerë shqiptar u transferuan në burgjet serbe. Më 13 mars 2000 në Nish, Albini u dënua me 15 vite burg të rënd. Gjatë gjykimit ai refuzoi të njihte legitimitetin e gjykatës, duke thënë: "Ky gjyq nuk ka asgjë të përbashkët me të vërtetën dhe drejtësinë. Ky gjyq shërben politikës ditore të regjimit të Miloševićit, që e ka mbajtur Kosovën në okupim." E sot kur Albin Kurti është kryeministër i vendit, në pa dalin detaje të reja se si vetë Kurti kishte kërkuar të angazhohej në luftë. Recep Selimi ka thënë se urimi më origjinal që do t'i bënte Kurtit ishte ai me flamurin e UÇK-s. Me atë flamur jam takuar me Kurtin, me Berish, Drenicë dhe vende të tjera. Ai ka pasur detyra të sakta në luftën e UÇK-s. Ai thotë se Kurti ka qenë i gatshëm edhe për të rrokur armët, por nuk e ka lejuar komandi i zonës operative të Drenicës, Sulejman Selimi. Me të gjithë gatishmërinë e tij, të cilën e ka dëshmuar edhe Sulejman Selimi në studio, ku thotë se Albin Kurti ka ardhur tek unë, por i ka kërkuar të jetë pranë Adem Demaçit, i cili ishte përfaqësues politik UÇK-s në Prishtinë. Shumë më të vështirë ka qenë të qëndrosh në Prishtinë pranë Adem Demaçit se në Likock apo Drenicë, ku ka kërkuar Kurti në atë kohë. Kjo nuk duhet të konsiderohet si shmangje nga lufta, meqense zoti Veseli po e akuzon për këtë gjë. A do të qëndronte vetë ai me Adem Demaçin në Prishtinë? Kjo është për të diskutuar. Albini kishte guxim të tepluar, prandaj u zu në Prishtinë, ka thënë Selimi.